Nga studimet e fundit, është zbuluar se falja e namazit sabahut në kohën e vet është mënyra më e mirë për të shëruar sëmundjet e zemrës dhe të arteriosklerozës. Një grup mjekësh nga Jordania kanë vërtetuar se shkak kryesor për çrregullimet e rrahjeve të zemrës është gjumi I gjatë. Studimet tregojnë se kur njeriu flet gjatë, paksohen rrahjet e zemrës. Me paksimin e rrahjeve, gjaku qarkullon ngadalë dhe kështu njeriu kanoset me arteriosklerozë apo trombozë. Kjo shkakton çrregullimin edhe dobësimin e rrahjeve, dobësimin e arterieve që transferojnë gjakun nga zemra në tru dhe nga kjo shkaktohet apopleksia që rrezikon jetën pastaj. Pra, falja e namazit sabahut në kohën e vet dhe vajtja në xhami është një ushtrim I duhur pas gjumit për të shëruar sëmundjet e zemrës. Në këtë studim përmendet gjithashtu se një musliman, I cili e ndërpret gjumin dhe fal namazin e sabahut, rigjeneron sistemin e rrahjeve të zemrës dhe ruan arteriet e tij. Po si vlerësohet falja e sabahut në fen tonë? Profeti Muhammed alayhi salatu wasalam ka thënë: "Populli tim I është dhënë bereqet në mëngjes herët." Si dhe ka thënë se dy rekate sunet të namazit të sabahut kanë më shumë vlerë se dynjaja e çka në të. Imagjinoni pasaj farzin që është detyrim nga Zoti. Të vëzhguarit të agimit, veç të tjera është të hapë një derë të madhe frymëzimi. Në ato çaste bukurie, shkëlqimi dhe hijeshje, shpirti njerëzor lidhet me shpirtin kozmik, duke reflektuar mbi fuqinë hyjnore që fshihet pas gjithë bukurive. Ndërkohë përqindja e lartë e ozonit në këtë kohë të ditës ndikon pozitivisht në sistemin nervor dhe gjallëron aktivitetin mendor, parandalon paraqitjen e krizave të hipertensionit apo të sëmundjeve të tjera tromboembolike. Gjithashtu është vërtetuar shkencërisht se sasia më e lartë e kortizonit në gjak ndodhet në mëngjes. Dihet që kortizoni është substancë gati magjike që rrit aktivitetin e mekanizmit. Kortizoni luan një rol të veçantë edhe kundër stresit. Prandaj, shfrytëzojeni më mirë mëngjeset tuaja.